Nikotina është një substancë shumë e dëmshme për zemrën dhe enët e gjakut dhe ndikimi i saj shkon përtej këtyre dy organeve të rëndësishme. Ajo është e dëmshme në të gjitha format e konsumit, qoftë përmes cigareve tradicionale, cigareve elektronike, cigareve me duhan të nxehtë, si dhe produkteve të tjera që përmbajnë nikotinë të tilla si snusi. Cigaret tradicionale janë ndoshta forma më e njohur e konsumit të nikotinës dhe ato kanë një ndikim të rëndë të shëndetit kardiovaskular. Ato shkaktojnë ngushtimin e enëve të gjakut dhe rrisin mundësinë për sëmundje të zemrës si dhe për goditje në tru. Megjithatë, edhe cigaret elektronike dhe ato me duhan të nxehtë që shpesh përshkruhen si alternativa më të sigurta nuk janë pa rrezik. Studiuesit kanë treguar se këto produkte gjithashtu mund të dëmtojnë enët e gjakut dhe të shkaktojnë probleme me ritmin e zemrës. Një tjetër formë e konsumit të nikotinës është snusi, një produkt i njohur për përdorim në Suedi dhe disa vende të tjera. Snusi është një qese e vogël që përmban duhan të pluhurizuar dhe konsumohet duke vendosur nën buzë. Nikotina përthithet ngadalë përmes gojës dhe përfshin rrezik konsiderueshëm për shëndetin, duke shkaktuar shtim të rrezikut për sëmundjet e zemrës, kancer të gojës dhe probleme me mishrat e dhëmbëve. Edhe pse snusi është i ndaluar në shumicën e vendeve europiane, përveç Suedis, ai mbetet një problem i madh për shëndetin publik. Një shembull alarmant i ndikimit të rrezikshëm të nikotinës është rasti i dy vajzave 13 vjeçare nga Ferrara, Itali. Ato ushtruan në spital disa muaj më parë për shkak të mbidozës me nikotinën, që shkaktoi një sër simptomash të rrezikshme, përfshirë rraje të shpeshta të zemrës, të përzierë dhe marramendje. Ky rast është një kujtesë e rëndësishme e konsumit të nikotinës edhe në forma që mund të duken më të padëmshme se snusi. Mund të shkaktojnë pasoja të rënda shëndetësore dhe mund të jenë të rrezikshme për të rinj që janë më të ndjeshëm ndaj efekteve të nikotinës. Nikotina është një substancë që mund të shkaktojë dëme serioze për trupin, veçanërisht për zemrën dhe enët e gjakut. Konsumi i saj në çdo formë, qoftë përmes cigareve elektronike, duhanit të nxehtë apo snusit, rrit ndjeshëm rrezikun për shëndetin. Prandaj, është e rëndësishme që të rinjt dhe të rriturit të jenë të vetëdijshëm për këto rreziqe dhe të bëjnë zgjedhje të mençura për shëndetin e tyre.